Secili nga ne jashtë këtij spitali bën jetën e tij. Do të shikoj familjen, do të shikoj punët, por të jemi të kujdesshëm, ndryshe nuk do ta dalim dot. Që të mbarojmë shpejt këtë situatë, sa më të kujdesshëm të jemi, aq më mirë dhe më shpejt do të dalim në fund. Ky është mesazhi që drejton për qytetarët, doktoresh Elda Qyra nga Spitali Infektiv. Nuk mund të them që jemi mësuar me këtë sëmundje, por dhe duke parë që rastet janë të përditshëm, shtohen. Numrat janë aty. Mosha të cilën pacienti dhe të cilën sëmundja prek pacientët është ulur, nuk është më në moshën e tretë. Sigurisht që apeli ashtu siç është dhënë gjithë këto ditë, vazhdon të jepet dhe nga ne, nga të gjithë ne, ekipi jonë që të respektojnë, siç kemi thënë, maskat, të i vendosin distancën, të jenë të kujdesshëm. Sigurisht jeta vazhdon, secili nga ne jashtë këtij spitali bën jetën e tij. Do shikoj familjen, do shikoj punët, por të jemi të kujdesshëm. Ndryshe nuk do t'ja dalim dot që të mbarojmë shpejt këtë situatë. Sa më të kujdesshëm të jemi të tërë, aq më mirë dhe më shpejt do dalim në fund. Mjekët vijojnë të bëjnë apel në qytetarëve që të kenë më shumë kujdes.